nga njerëzit e dhunës, shtrehës së fundit të Sali Berishës. Një minutë, një minutë. Fushta ka për këtë? Për një për të dytë, e policia, lullzim basha. Lullzim basha! Iqë do nga dhuna! Shikojni mirë panit, ai personi që keni treguar sikur është dhunuar nga Partia Demokratike, i kanë rënë kriminalët, shokët e tij me gurë në ballë. Nuk kam parë persona me hunjë në duar, kam parë kriminal që kanë dhunuar selinë e Partisë Demokratike. Zoti Berisha, kjo është protesta paqësore? Urdo! Kjo ishte protesta paqësore? Po pse s'është paqësore kjo? E parë, ku thashtë qim gjamë së shtyë? U hapë tjera vetë, shi Suzanë, Suzanë hapë! Nësë përdojnë këtu. Se kjo që parë sot është vetëm faqe e pare saj. I vetëmi arkivoll që doli nga Partia Demokratike është arkivolli politik i Sali Berishës. Sali Berisha sot ka firmosur largimin nga politika, jo thjesht nga Partia Demokratike.